Social Top 5. Jemi sërish, jemi live from Tirana, jemi në rubrikën tonë Social Top 5, më kështë të marrë shumali që të bëja këtë rubrikë edhe për të vëzhguar edhe monitoruar në thonjza të gjithë personazhët, veçanërisht ato të Big Brotherit, sepse të rojshën më shumë vëmendje edhe patën më shumë impact edhe interes kudo në publik, por mbi të gjitha për të parë dhe vëzhguar Instagramin e tyre dhe postimet e tyre dhe numrin e followersave veçanërisht për të kuptuar se sa impact edhe se sa influence është në rritje apo në zbritje. Le t'i marrim me radhë dhe le të ndalemi tek vendi i 5. Kemi vëzhguar Instagramin e Gerta Gixharit, e cila nga 106.000 followers ka shkuar në 108.000 followers, duke u rritur kështu me 2.000 të tillë. Kemi një tjetër personazh dhe ajo është Loredana, e dashura Loredana, e ëmbla Loredana, e cila tashmë edhe pas përfundimit të rrugëtimit të saj pra në Big Brother, vazhdon me daljet e saj publike, televizive, në ekranin e Top Channel, e ftuar në një sër emisionesh. Profili i saj nga 135.000 followers ka shkuar në 137.000, duke mbajtur pra të njëjtin rezultat si edhe Gerta Gixhari me 2.000 followers të shtuar. Kemi pastaj profilin e Rozana Radit, ajo ka qenë e ftuar edhe në Show Portokalli, nga 464.000 followers, ka shkuar në 468, duke shtuar kështu 4.000 followersa në Instagramin e saj, duke pozicionuar Rozana Radin në vendin e 3 në Social Top 5-in ton. Kemi gjithashtu edhe Eglin, ajo madje ka fshirë disa nga fotot e saj në profilin saj të Instagramit, madje një numër shumë të lartë fotosh, ka publikuar edhe një paralajmërim për të treguar që ajo do të vi edhe me një produkt, me një projekt të ri muzikor. Jemi në pritje, dyshohet se mund të jetë në bashkëpunim me Gjestin, ne shpresojmë të jetë kështu, mund të jetë edhe vetëm. Gjithsesi, profili i saj nga 353.000 followers ka shkuar në 359, duke u rritur kështu me 6.000 followers për këtë javë. Dhe në vend të parë, për të kuptuar se kush është ai që ka më shumë, ai e thash Gjinin, dhe ju ndoshta edhe mund ta kuptoni për kë bëhet fjalë, padyshim Gjesti është personazhi më i kërkuar dhe më i pëlqyer momentalisht nga publiku shqiptar. Dhe jo vetëm, nga 604.000 followers që kishte javën e kaluar, ai ka shkuar në 610, duke shtuar kështu 6.000 followers në Instagramin e tij. Ai vazhdon të jetë një ndër artistët më të pëlqyer të momentit, një ndër fituesit e Big Brother edicionit 4 të tij. Jashtëzakonshëm, këngët e tij vazhdojnë që të plejohen edhe të transmetohen dhe duke marrë parasysh edhe Top Awards, pra dhe Top List, ai pozicionohet në vendin e parë, kështu që vazhdon të jetë i kërkuar edhe i pëlqyer, edhe duke paraqitjet e tij në për klabe, por pse jo edhe në emisionet sa i takon produksionet më të madh Top Channel. Bukur, ky është Social Top 5, unë që shpresoj që kjo renditje të jetë edhe më lart për këto personazhe, por edhe të tjerë që ne do të sjellim në javët në vazhdim për t'i monitoruar edhe për t'i vëzhguar se ne këtë punë bëjmë apo jo. Bukur, ne përmbyllim këtë rubrik, vazhdojmë me muzikë. Afrojack, Never Forget You është e radhës.